ata po pretendojnë individuale, por mendoj që nuk ka këtu individuale me qenë se përmenet termi. UÇK, atër kjo i bjenë që ishe do të gjykohet edhe një herë, dhe më thonë, lufta jonë. Kjo është edhe arsyeja që unë mendoj që edhe Alianca, po mendoj edhe qytetarët e Kosovës, duhet me rezistu dhe duhet me jabo me dje dhe faktorin ndërkombëtar se nuk na vim këto gjukata. Në anën tjetër faktorin ndërkombëtar për bën thirrje vazhdimisht këto kohë, se kjo gjukat duhet të votohet dhe të themelohet nga institucionet e Kosovës, nëse Kosova nuk dëshiron që ajo të themelohet si pas rezolutës 1244 nga ana e Këshillit Sigurimit të OVP-s. Duhet jemi të kjartë edhe për opinionin publik, në të në Kosova mas luftës me ardhen e unmikut në Kosovë e ka dëshmu nga dëshmërin për bashkëpunim me drejtësi. Kemi rastet shumëta në përmes drejtësisë e unmikut, në kohë kur asë njëherë luftarë të UÇK-s nuk i ka nikë drejtësisë, ndërsa pala tjetër, pala serbe, me vite tona e në shef. E kemi situatën e dytë, ku po ashtu një drejtësi ndërkombëtare ka trajtu Kosovën, që është rasti i tribunalit të Hagës, ku i ka gjyku dy raste, zotin Lima dhe zotin Aradinaj, dhe e kemi një raste përsëritur, po ashtu nga tribunali Hagës, ku prapë në të dytën shkallë, në një përsërit e gjykimit fitohet. E kemi rastin e Uleksit. Më thonë, po ashtu një mekanizmi cilë e ka trajtu fenomenin e luftës dhe drejtësi. Ndaj duhet të bëhet nga institucionet tona, thoni ju? Unë mendoj që institucionet tona dhe vetë poble jonë, me qenë se edhe nemen poblet merën vendimet, atër poble jonë duhet me gjyku luftën tonë, dhe asë kushtjel. Qeveria Kosovës duhet me përgjigjë sepse nuk e sjellë projekt ligjin në komision. Është të vërtet që me datën 5 prill mujt kalum, do me thonë, Ministria e FSK-s e ka dërzu pakon ligjore në qeveri, ndërsa qeveria nuk e ka procedu akoma për me sjellë në kuvend. Do me thonë, nuk e ka marrë miratimin formal në Këshillit të Ministrave, kjo pritet me ndodhë, por kjo unë jemi sigur që nuk do ndodhë pa një marrëveshje para prake politike. Dhe a mund të ndodhë një marrëveshje e tillë politike drejt në fund të këtij viti, të kemi gjatë këtij viti themelimin e forcave të armatosura të Kosovës. Unë jam qenë optimist, domethënë se procesi i transformimit të FSK-s në forcat armatosura do të jetë më i shpejtë. Edhe arsyeshmërit, edhe situata në region, edhe situata me sidomos me luftrat në lindjet mesme, anej domethënë ka kërkuar me urgjencë krijimin e forcave sigurisë në Kosovë. Por tashti se ku ka hezitu, ku ka mbetë, në tonë, sa serios është në qeveria Kosovës me trajtu këtë temë, sinqerisht na nuk kemi shumë informacion. Në qenë se edhe sekretar komisioni, këmbo dhe pyetje parlamentare, edhe diskutime me ministrin, nuk kemi nëjë përgjigje konkrete për posë që ministri ka deklaru që une e këmë dërzu pakun ligjore në qeveri. Kosova është e vogël dhe emri juaj pas luftës në fakt është përdorur shpesh edhe në kontekst negativ. Është thënë se jeni pronari një ndërtese shumë katëshe në Prishtinë disa herë dhe ju keni kërkuar që të qartësohet pronësia e kësaj ndërtese. Çfarë ka ndodhur në fakt? Është qartësuar kjo çështje? Është e juaj ajo ndërtese apo jo? Jo, nuk është e jamja, nuk ka qenë kurrë jamja, nuk kam lidhje me ndërtese dhe me asnjë ndërtese. Do të thonë, krejt çka kam posedim e kam deklaruar në formular institucionet për katë, se jashtë aksaj, dhe me thonë, kush do që, unë mendoj që edhe drejtësia do të me vepru pak, dhe me thonë edhe të këta kesh përdëru së të emrav, me i marë masët, përshka këse tash qemi 16 vjetë mas luftës edhe në rëthanat ma hershme është arsitu dikush më thirë në emën dikuj, po sot nuk kanë drej njërës ma përme në emrin, e do në me pas shumë kujdes, tash qemi edhe kryetari Komisionit Sigurisë, ati ku më rrimi në dëgju, unë direkt këme e thirë Gjeneralë Policismi denëncu. Për rastin se kanë abuzuar njerëzit me emrin tuaj, sepse është përmendur disa herë. Jo, vetëm me emrin tamë, unë mendoj edhe me shumë emra. Do të thonë edhe na nuk do të më frigu për shkak se jemi figura publike detyrimisht, njerëzit nevojtarë dhe mund me përdor emrin, sidomos ata që qëllim këshi, do të thonë nuk lojnë format më të ndyta pa tentu. Por nëse flasim për objektin që e the, do të thonë ai objekt është ndërtu, është nismë ndërtu kur unë s'kam qenë i lirë. Dhe në kjo është ma shumë shqetsuse, si kokë në unë, e kur unë i vetë jëmë konë mërëna, në të lashe tjera. E para, e dyta, dhe më thonë, pushteti asaj kohë, dhe thonë i ka dhonë leje, që edhe aj pushtet duhet më përgjigjë, pse e kanë dhonë leje. E treta, dhe më thonë, ati pronari që e kam arruat objekt me mujtë edhe 100 javoj, se unë nuk kam kondër njerëzve që investojnë edhe pse, dhe më thonë, mësë me marruaj objekt. Unë që a kësha kërku edhe pëj gjithë, dhe më thonë, që që të mirën me këto tema, të ndërto, po emnin tam, lënë punë vetat.